Ju përshëndet zonja dhe zotrinj, juftoj të na ndiqni pas sulmeve ndaj Iranit kundër përgjigjeve të këtij fundit, duket që frika për një konflikt global është rritur, në mos në ato vende ku natyrisht Irani ka bërë me dije që mund të ketë edhe sulme me raketa balistike, ndër të cilëve fatkeqësisht figuron edhe Shqipëria, sa është e mundur apo jo, e kanë diskutuar dhe do të vjojmë të diskutojmë me ekspertë të ndryshëm, po natyrisht edhe tregjet financiare globale kanë pësuar rënje pavarësisht ofertës së presidentit amerikan për të angazhuar Marinën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në shoqërimin e cisternave e tjerë. Ndërkohë, vëmendjen do ta fokusojmë natyrisht në fokus global, po patjetër kryefjalë do të jetë Shqipëria, sa e rrezikuar është Shqipëria, nga njëra anë jemi vend antar i NATO-s, aspirojmë Bashkimin Evropian, por nga ana tjetër nga brenda ka mjaft problematika dhe shqetësime, duke nisur që nga legjitimiteti i shtetit, duke vjuar me korrupsionin, ekonominë informale, po mbi të gjitha mbi rendin, sigurinë publike dhe kombëtare. Lejoni të prezantoj të ftuarin e sotëm, kemi në lidhje të drejtë për drejtë Nikola Kedhin, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare dhe këshilltar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kedhi, mirë se vini. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kedhi, Shqipëria tashmë nuk është më një informacion i panjohur nga qytetarët që ndodhet në listën e sulmeve iraniane. Do doja ta nisja fillimisht me gjykimin tuaj sa i takon politikës së jashtme që ka mbajtur Shqipëria të paktën vitet e fundit, qëndrimi i opozitës në lupën tuaj të arsyetimeve. Shqipëria të paktën 35 vitet e fundit e ka pasur të qartë politikën e saj të jashtme. Ne ndjekim linjën e Shtetet Bashkuara të Amerikës, jemi vend i cili ka aplikuar për dhe ka aspirat futje në Bashkimin Evropian, ndaj nuk është se na duhet neve të krijojmë një rrugë të re të marrëdhënieve me jashtë. Në kohën e qeverisjes Partisë Demokratike, Shqipëria u bë antare e NATO-s dhe në një farë mënyre e përforcoi dhe se në cilën anë është Shqipëria. Në anën e NATO-s, të kësaj aleancës më të madhe ushtarake, mbrojtëse, dhe në anën e perëndimit. Ndaj edhe në këtë moment që jemi dhe në këtë moment të ndryshimeve gjeopolitike, se duhet kuptojmë edhe kontekstin në cilin ne ndodhemi dhe në cilin ndodhin këto ngjarje, ajo në Iran apo ngjarje të tjera më përpara. Ne sot jemi në një botë në tranzicion për sa i përket trendit gjeopolitik, ku janë duke u përcaktuar sferat e influencës për dekadat që do të vinë. Dhe ne kemi fatin që kësaj radhe, ndryshe nga që ndodhi në 1945-ën, ne kemi prej kohësh të përcaktuar përkatësinë tonë. Ne jemi një vend evropian, jemi një vend që aspiron të futet Bashkimin Evropian, jemi një vend që kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës aleat strategjik dhe jemi një vend që i përket perëndimit, kësaj zone të influencës. Dhe lajmi i mirë për ne është që në dokumentin e sigurisë kombëtare të kaluar në 2 dhomat e Kongresit dhe të firmos nga presidenti Trump në dhjetorin e 2025-s, për herë të parë ka një seksion më vete për Ballkanin, sepse ai është një dokument që kalon vit për vit në Kongres dhe firmoset nga presidenti amerikan, por për herë të parë është më vete Ballkani. Pra, Shtetet e Bashkuara në një farë mënyre e shprehin që Ballkanin e kanë ata në ombrellën e tyre në një farë mënyre, në mbrojtjen e tyre ose në jurisdiksionin e tyre. Dhe natyrisht ky është lajm i mirë për ne si shqiptar. Zoti Kedhi, ekspertë të ndryshëm flasin për t'i qetësuar natyrisht qytetarët se Irani ka kapacitetet kufizuara raketore sa i takon shtrirjes pra distancës gjeografike për të mbëritur vendin tonë. Po natyrisht dim që operon edhe në forma të tjera, sulme kibernetike për shembull, larg qofte edhe sulme terroriste. A e keni parë të angazhohet seriozisht qeverinë shqiptare, institucionet përkatëse për të mbledhur Këshillin e Sigurisë Presidenti, po jo vetëm edhe ministritë e linjës edhe për të koordinuar
në mbarvajtjen e rendit sa i takon sigurisë publike dhe kombëtare? Absolutisht jo, ka një neglizhencë totale nga ana e autoriteteve shtetërore, qoftë nga qeveria, qoftë nga presidenti, i cili më shumë nuk është prezent se sa është, dhe më shpesh flet për ngjarje që ndodhin larg se sa për ngjarje që kanë të bëjnë ose për çështje që kanë të bëjnë me sigurinë kombëtare të qytetarëve shqiptar, apo çështjet ekonomike e tjerë të cilat shqetësojnë shqiptarët. Dhe kjo është për të ardhur keq. Ju bët pyetja juaj e parë ishte në lidhje me politikën e jashtme të kësaj qeverie, po themi. Në qoftë se ne deri në 2013, por edhe në vitet 90, kishim një qartësi edhe nga ana, sepse unë fola për qartësinë e popullit shqiptar dhe për qartësinë e aleatëve tanë që na duan në perëndim për arsyet e tyre, pa diskutim, për arsyet dhe interesat e tyre gjeopolitik. Por më përpara ka pasur një qartësi edhe nga ana e qeverive, për sa i përket përkatësisë tonë në perëndim, por edhe kompanive të ndryshme perëndimore që vinë këtu investojnë, forcimit të lidhjeve me vendet perëndimore. Kjo në vitet e fundit është zhdukur totalisht. Nuk ka më kompani të huaja perëndimore që të vinë të investojnë në Shqipëri. Po çfarë kemi? Kemi problem, siç e thot dhe ish zëvendës kryeministri Ahmetaj, në portin e Durrësit, pa pritur del lajmi më pas edhe investigimeve të tjera, që ka kompani ruse. Pra ne nga influencat perëndimore që duam dhe synojmë të kemi në vendin tonë, në shërbim të interesit tonë kombëtar, sepse të paktën për ne si Parti Demokratike, po unë kam besimin e plot edhe për shumicën ndërmuese të qytetarëve shqiptar, është interesi kombëtar ai i pari. Në kundërshtim me këtë interes kombëtar, ne kemi influenca të tjera që vinë nga lindja, nga vende kundërshtare me vendet e NATO-s, kundërshtare nga ana gjeopolitike e tjerë me radhë. Pra, është kjo qeveri që tashmë është duke cënuar sigurinë kombëtare prej kohësh, sigurinë kombëtare të shqiptarëve. Marr këtu dhe skandalin e Akshit, raportet mediatike për rrjedhje të informacioneve dhe të NATO-s, informacioneve të klasifikuara e kështu me radhë. Siguria kombëtare ka rënë për tokë. Siguria kombëtare ka të bëjë edhe me luftën ndaj krimit organizuar, ndaj karteleve të drogës, por ndërkohë që partnerët tanë, e ngarkuara me punë për shembull e ambasadës amerikane, thot në çdo takim të mundshëm me autoritetet shqiptare që luftoni narkotrafikun, luftoni kartelet e drogës, krimin e organizuar, korrupsionin, nuk kemi asnjë veprimtari në lidhje me këtë nga ana e qeverisë shqiptare. Nuk kemi asnjë shqetësim publik të presidentit të Republikës në lidhje me këtë çështje që dëmton thellësisht sigurinë kombëtare dhe e bën Shqipërinë një partner të pabesueshëm për vendet e tjera anëtare të NATO-s, të Bashkimit Evropian apo vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndaj në rast të parë jemi ne, është qeveria shqiptare që është duke cënuar sigurinë kombëtare të shqiptarëve, të çdo qytetari shqiptar. Dhe më pas është papërgjegjshmëri absolute e gjithë autoriteteve në Shqipëri, përfshi presidentin e Republikës që nuk thresin Këshillin e Sigurisë dhe nuk diskutojnë se në rast të parë se çfarë po ndodh, si preket Shqipëria dhe të dalin me një komunikat për qytetarët shqiptar për t'i qetësuar. I kam lexuar dhe unë raportimet që mund të goditet Shqipëria, mund të mos goditet. Është në rrezën e goditjes, nuk është në rrezën e goditjes. Ka informacione që Shqipërinë e fusin në rrezën e raketave me rrezën më të largët iraniane, ka të tjera që thonë Shqipëria nuk preket, por qytetari shqiptar sot ka nevojë për qartësi dhe këtë nuk po e gjen. E pret nga autoritetet dhe nga ata të cilët i ka votuar dhe nuk është duke e marrë këtë qartësi. Dhe kjo është një papërgjegjshmëri dhe një neglizhencë shumë e madhe. A është një garanci e shtuar duket si pyetje retorike, Kedhi, fakti që Shqipëria është vend antar i NATO-s, gjithmonë flasim nëse siguria cënohet nga sulme të jashtme, se përsa i takon pastaj sigurisë së brendshme do na duhet të diskutojmë pak më vonë, më në detaje. Po pa diskutim që është një siguri e shtuar. Antarësimi në NATO është një nga rritjet më të mëdha të shtetit shqiptar, të shqiptarëve në përgjithësi, falë qeverisë Berisha dhe garancive në atë kohë që shteti shqiptar me reformat që u bën e tjerë u dha partnerëve tanë për të na pranuar në këtë aleancë.
Dhe unë mendoj futja në NATO dhe projekti i gasjellësit TAP janë dy nga rritjet më të mëdha të asaj qeverie, sepse e para ka të bëjë me sigurinë tonë në bërjen pjesë ose forcimin e kësaj përkatësie tonë në Perëndim dhe bërjen pjesë të kësaj aleance, ndërsa tjetra është TAP-i është jo vetëm një aset për ne, po është një aset për të gjithë Europën, për uljen e varësisë nga Rusia dhe është largpamësia e asaj qeverie, nëse do vlerësojmë objektivisht, për insistimin e bërjes së atij projekti që sot Europa është më pak e varur nga gazi rus. Ndaj unë e theksoj sërish për ne siguria kombëtare, siguria e brendshme, marrëdhëniet me jashtë, përkatësia e Shqipërisë në Perëndim janë çështje të panegociueshme për sa i përket interesit forcimit të interesit ton kombëtar. Dhe nëse ne sot jemi më të mbrojtur, nëse ne kemi një farë siguri e shtesë, është pikërisht antarësimi i NATO-s që atëherë shumë kush e quante NATO-nata. Dhe sot e shikojmë se sa vlerë ka ky antarësim. Zoti Kedhi, unë ju lexova me shumë kujdes në manifestin ideor të së djathtës shqiptare, analizën tuaj të detajuar, e natyrisht keni shumë të drejtë kur thoni se sovraniteti nuk është retorik diplomatike, por kontroll real mbi territorin, ligjin, kufit ekonomik institucional të vendit. Ndërkohë, rendisni me shumë të drejtë faktor të rëndësishëm sa i takon sigurisë së brendshme, si polici profesionale dhe të depolitizuar, inteligjencë shtetërore që i shërben Republikës dhe jo individëve, kufijnë të kontrolluar, luftë sistematike ndaj parave të pista, tolerancë zero ndaj depërtimit të krimit në administrat. E teksa i lexon të gjitha këto pika të rëndësishme sa i takon sigurisë së brendshme, zoti Kedhi, natyrisht qytetarët me mërmendja të gjithë shqetësohen sepse e jetojnë çdo ditë realitetin. Pa diskutim, marrim territorin. Ka kontroll sot qeveria shqiptare, shteti shqiptar në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë? Ka kontroll në portin e Durrësit për shembull? Si ka mundësi që nuk kapet asnjë gram kokainë në portin e Durrësit, ndërkohë në portin e Hamburgut raportojnë autoritetet ndërkombëtare u kap një nga sasitë më të mëdha të kokainës me vlerë 3.5 miliard euro vetëm pa kohë përpara? Pra, i bie që shteti shqiptar ose është totalisht i paaft dhe ka hequr dorë nga ruajtja e sigurisë kombëtare, e kufive, sovranitetit të vendit dhe luftës ndaj krimit të organizuar dhe karteleve, ose shteti shqiptar është pjesë e këtyre grupeve kriminale. Këto dy opsione janë, se nuk ka asnjë mundësi që mos të kapet asnjë gram kokainë në Shqipëri, në territorin shqiptar, dhe nga ana tjetër Shqipëria të jetë problem dhe në raportet e Departamentit të Shtetit, në raportet e Kombeve të Bashkuara, në raportin për narkotikët të dalë në vjeshtën e vitit kaluar nga Departamenti i Shtetit, të quhet një nga korridoret e reja kryesore të trafikimit të kokainës dhe të heroinës, që vjen nga lindja e largët drejt nëpër Ballkan dhe më pas shpërndahet në të gjithë Europën, në Amerikën Latine, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Policia nga ana tjetër. Sa raste kemi parë të policisë së infiltruar nga krimi organizuar. Janë pafund që raporton dhe mediat. Përfshi drejtues të lartë të policisë së shtetit. Pra, mjaftojnë vetëm këto dy element për të kuptuar që legitimiteti i kësaj qeverie në funksionet bazë të saj ka rënë. Dhe nëse bie legitimiteti i qeverisë, bie ka rënë qeveria. Dhe këtu ndaj është shumë e rëndësishme që qytetarët shqiptar të protestojnë. Vërtet, çështjet ekonomike janë çështje thelbësore për qytetarin shqiptar. 20% e shqiptarëve janë në varfëri ekstreme sot, sipas Bankës Botërore. 41% e qytetarëve shqiptar janë në kushtet e përjashtimit social që nuk përballojnë dot asgjë tjetër veç se elementeve më bazik, produkteve më bazik ushqimor për të mbjetuar, jo për të jetuar. 55% nuk shtyjnë dot nuk mbyllin dot muajin e shqiptarëve. Kështu që natyrisht çështjet ekonomike janë thelbësore, por po aq thelbësore janë dhe çështjet e sigurisë, sepse ndikojnë çdo qytetar shqiptar për sigurinë për jetën, qoftë për të dalë në rrugë,
apo qoftë edhe për të shkuar në aeroport. Ne pam çfarë ndodhi 2-3 muaj përpara në aeroport, që supozohet të jetë një nga zonat më të mbrojtura në Republikën e Shqipërisë, që nuk parkon dot, nuk ndalon dot me makinë sepse të vjen polici të thotë që duhet të lirosh rrugën. Dhe rastisi që atë ditë nuk ishte polici për orë të tëra. Pra, çdo qytetar shqiptar ja bën vetes këto pyetje dhe përgjigjja është mjaft e qartë. Pra, legitimiteti i shtetit ka rënë, siguria kombëtare ka rënë dhe ne nuk po mbrohemi dot as nga kartelet e drogës, as nga krimi organizuar, as nga korrupsioni masiv galopant, si rasti i ish zëvendës kryeministres, që është marrë në një mbrojtje politike nga mazhoranca aktuale, dhe kur s'mbrohemi dot nga këto, të cilat do duhet i luftojmë ne, si mund të kemi kapacitetet për të mbrojtur nga fuqi geopolitike rajonale në lindjen e mesme, për shembull siç është Irani, apo fuqi të tjera me aspirata për të imponuar rregullat e tyre apo modelin e tyre, siç është Kina, apo qoftë edhe Rusia, të cilën e përmenda dhe më sipër raportime të shumta thonë që është infiltruar në infrastruktura kyçe në Republikën e Shqipërisë. Dhe si mundet neve që t'ja dalim jo vetëm për të mbjetuar, po t'ja dalim të jemi në anën e dur, të jemi partner të besuar në këto kohë të cilat janë të mjegullta, sepse të tilla janë e tillë është çdo periudhë tranzicioni gjeopolitik, kur i vendosen konturet e rendit botror, sferat e influencës e kështu me radhë. Zoti Kedi, sa i takon kufive të kontrolluar sigurisë kombëtare, natyrisht e inteligjenca shtetërore në këtë rast është shumë e rëndësishme. Më erdhi tani ndërmend akuza që u bë në mbyllje të protestës së fundit kombëtare nga kreu i Partisë Demokratike, pasi denoncoi që ishte gjetur një pajisje përgjimi, pra tentativa për të vendosur një pajisje përgjimi në ambientet e Partisë Demokratike. Si e vlerësoni ju këtë institucion, ndërkohë që vetë kreu i PD-s akuzat e drejt për drejt ai kishte ndaj shefes inteligjencës shtetërore në këtë rast, madje i kërkoi edhe dorëheqje? Po, një nga institucionet kyç që ka rënë është institucioni i inteligjencës, shërbimit informativ shtetëror, i infiltruar dhe ai, e përmendi dhe zoti Berisha në fjalën e tij para selisë së PD-s, që është e vendosur nga Agasi, dhe është mjaft e dukshme. Nëse ne do kishim një shërbim informativ efektiv, nuk do ishim në këtë situatë sot. Qoftë me luftën ndaj krimit organizuar, të karteleve, apo çështje tjera të sigurisë kombëtare. Nëse themi që siguria kombëtare ka rënë për tokë, është në minimumin e vet. Nëse themi që legitimiteti i këtij shteti ka rënë, institucioni i inteligjencës që është parsori në këto sfida, i bie që ka rënë i pari. Ka rënë nga paaftësia apo ka rënë nga infiltrimi, është njësoj e rëndë për mua. Dhe duhet jetë njësoj e rëndë. Dhe qytetarët shqiptarë do duhet të kërkojnë llogari për këtë. Dhe unë shpresoj shumë që ne të arrijmë atë pikë kur qytetarët shqiptarë të ndërgjegjësohen, që të gjithë këta emra që përmenden vazhdimisht, të gjithë këta funksionar të zgjedhur ose të emëruar paguhen me taksapaguesit e Republikës së Shqipërisë. Janë taksapaguesit shqiptar, qytetarët shqiptar që janë të zotët e këtij vendi, që janë sovrani dhe që paguajnë këta. Këta janë të gjithë të punësuar dhe qytetarët shqiptar do duhet të kërkojnë llogari për këtë. Llogaria kërkohet në bulevard. Sa më të shumë të jenë në bulevard, aq më të zëshëm janë dhe aq më shumë merret parasysh revolta e tyre. Nuk mund të bësh revoltë nga kafja. E kërkojnë llogaridhënien nga parlamenti, por opozita ka mekanizmat institucional për të paktën në parim, se pastaj sa dëgjohet fjala e opozitës është tjetër gjë, flasim në parim. Se ju jeni dhe këshilltari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Nesër ka seancë plenare, a është menduar të thirret në interpelancë qoftë kreu i SHISH apo institucioneve të tjera, qoftë edhe vetë kryeministri për ta diskutuar këtë situatë të sigurisë sonë kombëtare? Përpara se të përgjigjem kësaj pyetje, dua të përfundoj diçka në lidhje me përgjuesin që ju përmendët, që u gjet në serinë e PD-s. Dhe dua të them këtë. Këto janë teknika të sigurimit të shtetit, që me demokratët
nuk funksionojnë dhe këtë duhet ta kuptojnë. Demokratët janë në një fjalim në një kuvend të PD-s e kam qenë demokratët janë një kokëforci e historisë. Demokratët i kanë mbijetuar 45 viteve komunizëm, i kanë zbardhur faqen këtij vendi me rezistencën e tyre, i kanë zbardhur faqen këtij vendi me arritjet në këto 35 vite dhe nuk ka asnjë sigurim që t'i intimidojë ata me çimka, me mjete përgjimi apo me këto taktikat e sigurimit të shtetit. Kështu që kjo për sa i përket këtyre teknikave të dëshpëruara. Për sa i përket reagimit institucional të opozitës, opozita një nga arsyet pse edhe në kushtet e farsës zgjedhore nuk bojkotoi ishte pikërisht që të bëj betejën e saj në çdo cep të mundshëm të Republikës së Shqipërisë dhe të institucioneve të Republikës së Shqipërisë, të cilat janë të kapura në pjesën më të madhe të tyre, për të mos thënë të gjitha. Por ju e keni parë, mediat e kanë raportuar që opozita i ka të gjitha hapësirat të ngushtuara në parlament. Marrim rastin që në fillim të këtij sesioni, të kësaj legjislature, në sesionin e kaluar, u bën 10 në mos gaboj 11 seanca dhe opozitës nuk i lejoi fjala dhe me forcën e kartonit, me arrogancën e pushtetit, i mbyllej goja deputetëve të opozitës, nuk kalonin në diskutim, kalonin direkt në votim dhe mbyllej. Që në fillim fare kur do diskutohej programi i qeverisë, programi 4 vjeçar, nuk ka ndodhur kur në historinë 35 vjeçare të tranzicionit shqiptar që të mos diskutohet programi 4 vjeçar i qeverisë. Por kur po fliste zoti Berisha, u ngrit kryetari i mazhorancës dhe i thot spikerit të parlamentit, do ja mbyllësh gojën këtij apo të mbyll unë seancën. Ku është parë dhe dëgjuar që të vendosi kryetari i njërit grup parlamentar se kur fillon seanca, se kur mbaron seanca, se çfarë kalon për votim, se kush flet, se kush nuk flet. Pra jemi në një absurditet të tillë. Marrim rastin më të fundit. Gjykata kushtetuese vendos që ishte jo kushtetuese ndryshimi i komisioneve në parlament, të cilat u bën në mënyrë të njëanshme, jashtë çdo norme, çdo rregulli. Kush ishte reagimi i shumicës parlamentare? Reagimi i tyre ishte që neve do vazhdojmë, nuk e dëgjojmë gjykatën kushtetuese, ne do vazhdojmë me këtë tonën. Do kemi këto komisione të cilat i kemi vendosur. Dhe tani kanë futur një projekt ligj për të shkurtuar edhe më shumë kohën kur flasin deputetët, sepse kanë arrit në atë pikë që nuk duan më as të dëgjojnë fjalën, as argumentin, as gjë, se duke qenë se ata nuk kanë argument, janë në anën e gabuar të historisë, në anën e pushtuesve, sunduesve të popullit shqiptar, ndërkohë argumentin dhe të drejtën që është në anën e opozitës e provuar faktikisht, nuk duan më ta dëgjojnë. Ndaj janë të limituara shumë mënyrat se si mund të reagojë opozita dhe megjithatë opozita përpiqet që ta çojë zërin e qytetarëve në parlament, mundohet me gjitha mënyrat, me interpelanca. Ishte shumë konkrete, të lutem. A ka ndërmend opozita Partia Demokratike ti thërras në interpelancë? Pastaj nuk vinë ata se këtu ka rënë edhe detyrimi kushtetues, se duket sikur është një e drejtë e tyre të vinë apo të mos vinë kur i thërrasin në parlament, ndërkohë që është detyrim kushtetues kur i thërrasin në interpelancë të jenë aty të japin llogari. Pra a do të bëj një hap tjetër institucional konkret opozita në këtë situatë? Pastaj cili do të jetë qëndrimi? Kjo do diskutohet. Kam përshtypjen sot kam mbledhur grupi parlamentar dhe besoj do ketë rast për të diskutuar dhe kjo, po opozita i ka thritur gjithmonë. Dhe ata nuk vinë, siç e thatë dhe ju, ka ikur dhe detyrimi, ka rënë dhe detyrimi kushtetues për të paraqitur, sepse këta i quajnë gjitha me dëshirë. Ne kemi insistuar shumë herë për të thritur dhe në komisione, dhe në Komisionin e Sigurisë, ministren e brendshme apo autoritetet të tjera, përfshi dhe drejtuesen e shish. Po fakti është që ata e quajnë si një gjë me dëshirë dhe kemi arritur në këtë nivel në Shqipëri, ku është një arrogancë e tillë, është një puç i mirëfillt kushtetues, ku shumica qeverisë disa herë nuk i bindet vendimeve të gjykatës kushtetuese.
nuk i bindet kushtetutës, nuk i bindet ligjeve, nuk i bindet normave dhe rregullave të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Dhe është një situatë absurde, por edhe e rrezikshme në të njëjtën kohë, sepse futemi në këto ullit e puçit kushtetues, ku një shumicë e mendon veten mbi ligjin. Marrim rastin e më të fundit të ish zëvendës kryeministres për heqjen e imunitetit. Ndërkohë që vetë kjo mazhorancë ka thënë që ne ja heqim imunitetin çdo kujt dhe duhet jetë një procedurë prej 5 minutash, ndërkohë e kanë marrë në mbrojtje Ballukun prej disa muajsh dhe refuzojnë t'ja heqin imunitetin. Ndërkohë nuk është tagër i pushtetit legjislativ, i Komisionit të Mandateve, që të gjykoj në brendi, në merit të çështjes për Ballukun. Mjafton që të verifikojnë janë kryer sakt procedurat ose jo, është një çështje politike ose jo, dhe nuk është një çështje politike pranuar nga vetë gjykatësit e zonjës Balluku, dhe të shohin ekziston bazë e arsyeshme për të pranuar kërkesën e prokurorisë së posaçme. Nuk e kuptoj se çfarë ka këtu për tu menduar nga ana e shumicës parlamentare. Ndërkohë që kujtoj që kur erdhën për zotin Berisha Nuk u në atë kërkua kohë, fare për kjo të cilin procedurë në parlament. Jo, për të cilin nuk ishte asnjë akuzë. Në rastin e zotit Berisha nuk ishte asnjë akuzë. Dhe prokurorët në atë kohë kanë ardhur vetëm me 2 fleta formati A4, ku ishte vetëm kërkesa e tyre dhe nuk ishte asnjë provë. Për zonjën Balluku ka 16.000 faqe të paraqitura nga prokuroria e posaçme dhe të dhëna deputetëve të Komisionit të Mandateve. Ndaj jemi në kushtet kur shumica formale që është në parlament nuk pyet për asnjë rregull, asnjë ligj, asnjë organ tjetër të pavarur dhe që ka dhe detyrën e kontrollit të qeverisë apo të parlamentit. Kanë rënë checks and balance, kontrolli i pushtetit ka rënë në Shqipëri. Kedi, ju lutem jemi në minutën e fundit. Ka mbledhje grupi parlamentar i Partisë Demokratike sot. Do të diskutohet edhe data e protestës së ardhshme kombëtare, ka gjasa, bëhet me dije sot? Po këtë nuk e di, sepse përgjithsisht diskutohen edhe në forumet e tjera të partisë, e kështu me radhë. Taj nuk e di nëse do diskutohet kjo gjë sot. Protesta e radhës është protesta përpara parlamentit. Ditën kur do diskutohet në seancë plenare imuniteti i zonjës Balluku. Në agendës Kuvendit edhe protesta, reagimi qytetar. Ju falenderoj Kedi për këtë bashkëbisedim së bashku. Faleminderit. Faleminderit ju, ishte kënaqësi. Faleminderit. Nikola Kedi ishte me ne zonja dhe zotrinj, diskutuam çështje të sigurisë kombëtare, po jo vetëm, eksperti marrëdhënieve ndërkombëtare Kedi, por edhe këshilltari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ne ju falenderojmë për vëmendjen e kushtuar.